Kombëtarja e Shqipërisë do të përballet sot me Serbinë. Ndeshja do të fillojë në orën 20:45 dhe vlen për kualifikuesit e botrorit 2026. Shqiptarët e Kosovës janë nisur të shumë në orët e para të mëngjesit, duke krijuar fluks makinash në autostradë. Kjo i paraprin atmosferës elektrizuese që pritet në Tiranë. Sfida është historike, pasi Shqipëria pret Serbinë për herë të parë në kryeqytet. Mbështetja e shqiptarëve të Kosovës për kuqezin ndërkohë nuk ka munguar asnjëherë. Herën e fundit, kur dy përfaqësuesit ishin në të njëjtin grup, Shqipëria siguruai kualifikimin e Europian. Serbia mbeti pas kuqezinjve në atë vit. Futbollistët e Serbisë do të përballen me Shqipërinë këtë të shtunë prej orës 20:45 në Tiranë, në kuadër të kualifikuesve për kampionatin botror 2026. Në konferencën për shtyp të Shqipërisë, përveç trajnerit Silvinjo, folet e kapiteni kombëtares, futbollisti i Atalantas Berat Gjimshiti. Gjatë konferencës ai u pyet edhe për bashkëshorten e tij, Alisha Milenković, e cila është modele serbe, një pyetje që nuk i pëlqeu as pak kapitenit të Shqipërisë. Kemi ardhur këtu për futboll, jo për jetën private dhe familjen time, e cila është gjithmonë pranë meje në çdo ngjarje që kam, u përgjigj Gjimshiti. Interesant është fakti se emri Alisha Milenković nuk është shumë i njohur për publikun e gjerë. Ajo është serbe, modele dhe stiliste. Berati dhe Alisha janë njohur në Zvicër, ku ajo jetonte në atë kohë, ndërsa futbollisti me prejardhje shqiptare, portali serbe shkruan nga Kosova dhe Metohia, luante për një klub të njohur zviceran. Lidhja e tyre u publikua për herë të parë në vitin 2015, pikërisht përpara ndeshjes së shumë pritur mes Serbisë dhe Shqipërisë. Në atë kohë, mediat shqiptare përmendën me krenari faktin se modelja e zjarrit serbe do të ishte e vetmja serbe që do të mbështeste Shqipërinë në atë përballje. Vetëm një vit më pas, më 2016, çifti kaloi një krizë, kur sipas mediave Alisha e la futbollistin dhe ai vuajti shumë pas ndarjes, megjithatë ata u pajtuan pa kohë më vonë. U fejuan, Alisha mbeti shtatzën dhe në vitin 2020 u bën prindër të një djali të cilit i vun emrin Lion Aron. Është interesante të theksohet se gjatë jetës së saj në Zvicër, Alisa diplomoi për marketing ndërkombëtar, ndërsa në vitin 2018 themeloi markën e saj të modës, shkruan Kurier.rs.